can fly. Juliana Nura komenton lojtarët e kombëtarës, ndërka që vjen edhe rrëfimi specialit e dashurës së re të Yasir Hasanit, ja ku e njoha. Juliana Nura ka komentuar lojtarët e kombëtarës shqiptare tek sa e ftuar në një emision së fundmi, janë komentuar lojtarët nga të shumë mamaje deri te shofer personal, tek sa ka dashur të theksoj, shpresoj që të shunat e kombëtarës të mos e marrin shumë seriozisht këtë dhe e them që i dua të gjithë dhe do jem me ju deri në pikën e fundit ashtu si që jeni, do jem me kombëtarën tonë. Ka theksuar ndërsa vazhdoj për të komentuar, a jetë është një të shumë të e për i mirë, broja me ndonë se është një yllë, sa i takon Ismailit, ajo theksoj se nuk do t'i kishte folur në rrugë po t'angacmonte, ndërsa për Bajramin me ndonë se është shumë mamaje, pamja kapitenit Berat Gjimshiti e trembi zhbanorën, ndërsa si lojtar ka fjalët më të mira për të, ashtu si Broja dhe Ramadani dhe Berisha janë yje si pasaj, ndërsa Mitaj është Loçk së bashku me Seferin. Asani si pasaj është Nanush, ndërsa Strakosha 2 metra të shunë, Yasir Hasanin do ta merrte si shofer, ndërsa Hysen si pasaj është shumë i mirë dhe nuk i meriton kritikat për incidentin me sfiden me Italinë, ka theksuar ajo. E një rrëfim special ka ardhur edhe nga partnerja Yasir Hasanit, Djeota, që ka përfunduar në qendër të vëmendjes në mediat rrosë këtë ditë, pasi u shfaq në krahët e futbollistit si e dashura e tij, teksa tha, dikur kam pasur një Instagram publik dhe Yasiri më ndiqte aty, nuk e dija derisa një ditë ai vendosi të më shkruaj dhe pse dëshira ime nuk ishte për t'ju përgjigjur, mirë po ai nuk hoqi dorë dhe unë mendoja shpesh mos t'i ktheja më përgjigje. E njëja kur ka luajtur me ekipin e Partizanit dhe unë shkoja shikoja ndeshjet se kam qenë tifoze me Tiranën, lidhja me një futbolist është aq e bukur po aq e vështirë në të njëjtën kohë, më xheloze jam unë, jo se Yasiri nuk është, po unë shpreh pak më shumë, zënkat i menaxhojmë shumë thjesht, të jetë për mua i zjas goxha, por si që thash, Yasiri ka një tip shumë të qetë, që është në çdo situatë, dhe tani ai më një më mirë, sa të shikoj që unë filloj me ndonjë dramë, thot ndonjë histori për të qeshur, dhe di shpejt të dal nga situata. Gjëja që më pëlqen më shumë të Yasiri është qetësia që ai ka në çdo situatë, ndërsa gjëra që nuk na pëlqen të njëri tjetri nuk kemi, mendoj se kemi gjetur gjuhën e përbashkët dhe plotësojmë nga pak njëri tjetrin, u shpreh partnerja Hasanit.